Mirë, do të ndalimi në një tjetër zhvillim. Në Bruxelles po mbahet takimi mes Kosovës dhe Serbisë. Pritet të diskutohet çështja e denarit, por për më shumë informacione, çfarë po ndodh në Bruxelles, kam kolegun nga Kosova, Kosov Gjoci, në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kosov, përshëndetje. Çfarë informacione shkan nga Bruxelli? Përshëndetje, Smerella. Momentalisht të duke zhvilluar tashme takimi tre palesh, Zoti Lajçak ka pas një takim në mëngjes me Totin Petković, pra me krye negociatorin e Serbis. Pak të ndere me dane nuk është raportuar këtë pas takim me Zotin Bislimi, nuk i dim arsyet realisht pse, ose nese ka pas, pak të ndere me dane nuk është thënë, por tashme dijet që ka filluar takimi tre palesh. Normalisht këtë takim me dim që vjen pas ati takimit të mehershëm, pra të javës kaluar, kur nga hena e javës kaluar, kur të dy palet paten mundësin që të propozojnë, pra verzionet e tyre, apo mënyrën se si të dy palet e shojnë, se si mund zidhet qështja e dinarit, pra fakti që tashme dijet se a ishë ndaluar me regulorën e Bankës Qendrore të Kosovës. Nëse kemi parasysh paka shumë deklarimin e Zotit Bislimi, pasat e takimi, normalisht që propozimet që kanon nga të dyja palet në këtë rast ai Kosovës dhe Serbis janë diametralisht e kundërta, pra nuk pajtohen askund. Ajo që farë paka shumë pritet sot dhe Smeralda është ndërmjetësuesi Zoti Lajçak me ekipin e tij eventualisht të ofroj një verzion të mesëm, nëse mund të quajmë kështu, i cili paka shumë mund dali si rezultati dy propozime të ofruar nga palet, por normalisht edhe me shtesat që mund vinë nga vetë ndërmjetësuesi dhe ekipi i tij. Megjithatë mbetet e shihet nëse do ketë rezultat. Gjasat që gjithçka të marr fund sot nuk ekzistojnë, thëm drejten, sepse nëse kemi parasysh paka shumë edhe mënyrën si ka shku edhe më herët, po them edhe me çështje tjera që janë diskutuar mes dy palëve, gjithmonë edhe kur ka në stadin, kur në këtë rast ndërmjetësuesi mund të sjellë një verzion që pavarësisht edhe mund të jetë i pranueshëm për të dy palët, gjithmonë ka pasur hapësirë për komentim dhe, po them, ndryshim eventual në ndonjë pjesë të këtyre propozimeve, kështu që besoj që tentimi sa duhet të jetë tek ajo që të parafrohen sa më shumë qëndrimet, në mënyrë që pastaj ndoshta në një takim tjetër në të ardhmen të arrijë.